Rënjish jer, tjetri me rënjish, ngo. 5000 pikë na duhen, o çuna. 5000 E ke pikë, parasysh? 50.000. E ke parasysh qa bëhet ngon parë? Të vjerë rënjishi. Shia rap në pjellë, o poç. O rënjish, të rujtë zotin. Po e rrëmbej venin e dytë, o ti. Qa gjujtën, më? Poç i rëpt. O kisha laçi, qa është kjo bëros, rëpt. Dola në top 2. O, bo, bo, qa trafme, po na bën kozak. Jepja jero poç më qom në top 1, rëp poç ja. A kam në një shok këtu ose shoqe, ore? Me ma marrë një lojë ose na griu kozaku, jo këtë lojë lojës tjetër. Lojës tjetër, s'ka gjë. Top 1-shin. E meritoj më top 1-shin si Po gjalla do na vi në vdekin. një shok ose shoqe, ç'ke kozak? Do na ash kari në mafje. Kush është ai që gjuan me mbiemrin tim? Nuk e di, o Albiona. Pse si ke mbiemrin ti, Albiona? Po i ka Albiona thuj ane i pashe pilafën e thuj varë karin. Poçi, edhe ti Albiona. Poçi është një biliarder është. Ku jeton ti, Albiona, se të them unë? Albiona, hajne i paqa zemra. Dhe Një sekundë, Rio kozak, një Rio koz. Rimo koz. Arti më në a karin të më bësi pilash. Tiranë jeton, ore, jeton goca në Tiranë, o idiot. Po mi më shë po i them, mos po e shoj, po i them futi paqa Prit pilaf. një. Më në a karin të më bësi pilar ti bythshirë. Si e ka emrin ai djali? Me shinu. Jo se mos e Po. ka këshuri kjo goca, ore. E i ka karë, po mos rritu për men shu gjona, që do thënë, ore. Çdo Se ti po me unë- njerëz të mi. Po qa karin do ti me njerëz të mi, më dhe. Po jo se po më shkruan me mbiemrin tim, thot një gocë thu Albiona. Po i kërë në në më na rruj karin, thuj, jo, që na shkru ti o shok, atë përmen kush njerëzit që të gjujnë ty, më dhe, që ke debil. Jo, po komenton goca këtu, Po ore. i kë më rruj karin, thuj, asaj gocës, mos komentoj hiq. Ok. Se njoh, thot, po, që hiq, thot, fare, thot. Okej. I kërthuj, o po që, shef si bilioner, o vllai, do gocat hullin grepin, o po që. Ke miliarda, po që, nuk kanë faj me janë. O po që, me janë, Mirë, nuk ka kanë bëra, faj. thot, ej zot. Ej zot, qa, jam okej, thot, po që, o po që, po të shojnë, thajnë i gjujti kozaku dhe 1500 euro. Habite në po O, që, çuna. me thënë vërtetën, s'kanë faj. O çuna goca. Habite në po që, habite në mokë. Like, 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 like. Nesër o poshtë do të vite dyqani më vdek familja. A, s'ke. O të vale, apa prapë. Nesër më ke mrena te dyqani, do vi atje. Ma merr një lojt me këtë kozakun, ose ashtu na rraf kozi keq, o çuna goca. Po na i merr një lojë, mor jemi 500 veta live, or. E kupton ti të vi njeriu më i famshëm t'ju bëj 500 reklam veta pa live. lek. Kjo është ndjesia poç. Me të ardhë njeriu më i famshëm në shqiptari dhe me të bërë reklam, njeriu i reklamave me të ardhë me të bërë reklam pa lek. A kupton? Se na thuja marr një lojë këtij kozaku, do vëlla, në orën 3 e gjysmë, do ishte adrenalinë e fortë. Ktheje një me eks për mua, po s'kam më, më edhe i godë orët. Jam të eru si su të ballit. Si me qenë thesar është, jam të eru. O çuna goca e kena erë treshër. O çuna, aman erë pa top njësh nuk flej sotër. As unë, Pa e goca, marrë top pa njësh. Tre lule, çuna goca, tre lule e kena erë tresh, Lorena. O bajo, ore, bajo. I dhe një lule, o Zola bajo. pesë e diti, vetë Dy lule, vetëm çuna ato. goca. Dy lule na duhen, mër. Ba, ba, ba. As dy lule si kemi, or. O bajo, Albiona. O Bajo, si të duket ky piçka valla? Qa mendimi ka Bajo për Mafi Piçkën? Erë tresh e kena çuna goca. Shife kur të vinë një TikTok univers. I ro ble pjeshtri. O, po, shife kur të vinë një TikTok univers tani, o bajo, na çunat. O mafia. O Bajo, mi që është lëpirë si gifterëve të vetë, po është bollë lëpirë si gifterëve të mi. Shife kur të vina një TikTok univers tani, robt. O, po, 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 feraku. Mirë dhe një. Na rreth ky piçka se ka njerëz. O baju, burri ujë të gjujti 1500 euro, këtu ky kar i rritu për men, thot, është i gosë Po jo, se po komentoni këtu, o po zak, se s'ta përmend njeri, mo vlla. Thuj Komentoni asaj këtu. gocës ta qi dashnorin n'gojë, thuj ti. Mos, mos shumë e qa. Thuj ta qi, si të kesh dashnorin më të fortë që ke pas në herë, thuj rëp në pidhja qifsha. Kështu thuj. Se s'ke pse përmen ajo një person që më ka gjujt mu 1500 euro, me rritu jam marrë karin gojë. Me thënë jam kushurina këtit, ik mër të qifsha rëp në pidh. Se dhe me qenë kushurina atit, jam kushurina këtit. Ta qifsha rracën në pidh. Rracë Mos, o, po, si baxhellash. një qarë, më rrot ka, po jo kështu me qarë, o daj. Si mu më gjujt tjetri miliona ti rrit përmen njerëz të mi është kushurina jote i thu këtu. O kara, di qa e të thonë ajo? O mafia shaka që bëre shparo, no name, kush je o zëmë? O bro, no Po name, çuna kush je ka o që vlla? gasmo të live im o rrot kari, se gasmo Jo, njerëz jo, ama s'no mos i name, gasmo njerëz, se tjetër. do t'i shaj gjithë nga rob kush gju ty pastaj. O kari është no name, jo se një fare. Po pra no name pra se e përmene çfarë ti është shoku im dhe ai është këtu. E Po përmenda fare no komenton. name. O vlla, mos i përmend njerëzit që më gjujnë mua o vlla, se unë s'përmeni kurrë E njerëzit që më përmenda gjujnë shpa ty no o name vlla. i fare, ore. Po O le më dha interesim. njerëzit i qifsha ro, po më gjujnë miliona më dha, ti rritu i Po gasmo kuza, më shoku, e Në interesim kokë vlla. të Brunës e kam përmend no name. Po vlla, mos mi përmend njerëzit që më gjujnë lek, se unë s'i përmeni kurrë vlla, Kë kanë gjujt përmenda, miliona, më s'e shoh? më gjorë. Kë Po se boni përmenda? shumë valla, merrni me njerëzit që më gjujnë lek mu valla. Unë s'jam marr kurrë valla. O no name, Shjarë. o Klaus. O no name, atë përmenda. Shjarë o të zëmë. bu. O no name, atë kam përmendur një herë. Tani e njoh për herë të parë që më erdhi no name. Ku e kam përmendur? O shoku im nënë e mozë kam O 4 vjet. respekte për shokun tënd, më vlla. Në kena vlla, jo shok. O respekte po se kam përmendur, o dak. O vlla, po le pra njerëzit, tu i thon tjetrit o kushurina jote këtu, mos ja qirë të marr. Jo, jo, ore. Më tha kjo, mos Po është i ma kushuri. thot pa zgjedhë që ja qiva rob të asaj kurvë, thu i Mos shaj më po thak se ika, o vlla. O vllai, po nuk po shaj, mos po thoja Je asgjë, po pirë, mos po jo, më se ngatron duke njerëzit sharë, që o më gjujnë vlla. lek, o bro. Tha mos është me shaka, mos është kushuri im se kam mbiemrin kështu, tha, kaq. Po të qifsha rëp në pjesë. Po mos kushurina gja, o jote po zak, është. ika, mos e zgjat më, o Po zemër. mirë pra mos e o vlla, mos i përmend më njerëz, ajo më thot shumë gjona, Po o po vlla. si më zak, thush mbyllë ashtu? këtë muhabet tani loz aty. O vlla, po vlla, tjetri zemër. është u gjujt lek o mafia. Ore, bravo i qoftë, trop, gjuhet miliona, vetëm loz, Po mos pra, shaj po më s'mundet njeri. tani ti me ne tu e përmend, unë s'ta përmend kërkush që gjuhet lek, ty as e përmeni Ore, kurrë, o s'po të vlla. përmend njeri, o shok. Po le pra njerëzit të burr njerëzit tu gjujt miliona ti i thuash kushurina jote këtu. Mos që qirë të vlla, interesi. Jo, shtor, jo. Tha, jo. Ora ajo mund të thotë që shihem edhe te pidhi. Ka pirë Çfarë do kozak, thosh ose ti, që ma të shihet fiksa. ajo te pidhi? O kos boll, o kos, se ika, për kokë vllajt, se po Po mos me i më flas. vële, mos i, më vlla, të lutem, mos mi Mirë, a përmend ka më mundësi me njerëzit. mbyll? Ka me mbyll si muhabet? Mirë, të lutem mos i përmend më njerëzit e mi. Në rregull, më fal. Okej. Dakor, je i falem. Pff, ua. Po në ne, po është ti për burë. Si ose përmend ai herë, Ja prap, ore. O I kos. gifter, shpunar kam 2 miliarda në euro. O Po las kos, ka po, 2 me miliarda. Jo, vllai, pse. Po komenton kushërira, thot, qia modrën pjell. Pra, ika. Tjetri të gjyt O kos, miliona dhe aty i thot po ika, komenton se. kushërina aty. Dhe Qia fund. motrën, tjetri të gjyt lek, a kupton ti qa bëhet. Unë tjetri të gjyt 2000 O euro. fiksua, Ty i thot, o ka po komenton kushërina. O baj, shko si ishte muhabeti, ore. I përbënte kozaku emrin edhe mbiemrin një tipit që i gjuante. Edhe më shkruan kjo goca këtu. Mos është kushuriri im, thot, se kështu e kam dhe unë mbiemrin. Ja shifsha rap në pjell. thoj. A kupton, nuk se sa është gjë unë, o, kjo tha. Lexova Ima jo mund komentin. të, o mafia, e disa gjëna më shkruajnë mu këtu më vaj, po nuk mund të thonë që O, mund t'i lexoj vdiq. kaj. O Klaus, o mask. O vdisha, robt. Po jo më vaj tjetri të gjujt lekët, po qia rap. O O vlla, nuk mask, bojnë ato e muhabete. lon. O, është ka mirë o kozak, a do lozi më zemra. Po më lozim, o DJ, ku je Pablo? Lozi më vlla se u fiksove. Po si më mos më fiksu me gjujt tjetrit 2000 euro më vaj edhe. Të ofendohet, o vllai, të Po vëzak, po të gjuajnë lozë, zemra. Po mi më le të gjujnë o burrë, o vllai, si mos më u fiksu më dha. Në një tem Tjetri o pozitive, vllai po ka pra. gjujt 2000 euro. E, he, nuk ri, o çuna goca. A e kam në njëri me e marrë një lojë se do kaloj keq fare në paranoja. Për zotin e madh, me i gjujt na 2000 pikë në herë tresh do kaloj në Paranoja paranoja. kam duke kalu. Po them tamam si shok, po them mos i përmend njerëz të mi që më gjujnë mu lek, o E, vlla. po, do ka, po 21-sh. O Elia, do ta kapun top njëshin se s'flej gjumë sot po se kapër. Rio Lozi më vëlla këtu për qef. O Jurgen, O DJ Young, o në nim. o ba jo. Ka pishtot e të goda djali, ore. Jo në në motër jam më esër se esër. Do të me kap top njëshi sot, o vllai. Prandaj po rri dhe unë për Kozakun të kapi top njëshi sot kisha ik. Top dyshin e kam kapër. Inshallah kap dhe top treshin, o Kozak. Ma çuna goca, një çik të zëmë një pikë. Duhet t'ja kaloj ballit, vetëm nga inati. Edhe unë kastile do ri këtu ja derisa të marrësh ti top njëshin, o Kozak. Pa ja kalu ballit, me rëp shpije nuk flej gjumë. Në rregull, e mos fli jo. Gjynat flesh. O ti Albina do ikësh tani për zotin e madh, mos na përmend me emër se ma ngec mua fajin pastaj Kozaku. Të lutem Albina ik. Daku do ikësh tu ja po të digjeneroj si fis t'ju qirë rëp thy, gjithve si fis. Jo, jo, kështu me çfarë Kozak. Ik o bajo tani. Ti Albiona ik tani për zotin e madh. Të të më, po s'ja shiva rëp, po s'ja digjenerova, me çuna xhaje, me daje, me çat Ti ik o bajo ik dhe ti. Kari, mos rritëm provoku ty, se pastaj Jo, do jo, jo. zjena bashk. O Koz, për zotin e madh tani se Do zjena Ose po bashk pastaj, komentojnë, mos o. më thuj që je djali keq, O, se unë moderat. po të gacmoj, unë po të dal O Koz, borxhit, tani pesë të los. gjashtë herë, po O të them mirë, o do të mafje. iki vllai pasaj. Po mos ke pse ik, po mos më Po i ngacmo. them jo s'po të gacmoj, i them moderatorëve o vlla, iqeni të Albionën o çuna. Se do zihem për faj unë pastaj për faj të kësaj do zihem me Kozin. Po s'ta Mute, o flet çuna, i gjithë bë. po unë të I respektoj. bëni o vlla. mute për zotin e madh. Bravo Bruno, Po bëj po mute. tash tamam, po më them hiq atë se po na ça kari, ti Le vazhdon. se hoqa vlla, le se do përmendin ai një emër pastaj si dihet më. E hoqa o Koz. Le se i Po bëna s'ka mute. lezet e vllajm, se me të shajt kush ose me të thënë dikush gjë për ty, unë nuk unë e heqi pa të thënë fare ty. Le, le hoqa o zëma, e hoqa, nuk po të Ka çante ty lezet jo. mos u bë djali keq. Nuk po të çante ty o Koz. Po le të shaj me bu vaj kari, nuk hiq. Jo, nuk të çan njeri këtu te live im se je që i bëj blok tërve. Po këtu te live im ke vllajin tat shumë moderator. Jo, po as këtu te mos ka pidh motre me të çaj ty njeri. Kështu që llogarit e vetë vlla, që ke vllajin tat këtu, a Gjo, një kupton? sekond. Vllai jot është këtu. Ej, te live im për kokë të vllai nuk të çan njeri këtu, se i bëj blok tërve. Ora le Blok. të shajnë për të paktën mos i lexo o vlla. Jo, jo, po si bëj blok, ore. Ora le të shajnë, po mos i lexo o vlla edhe na më Me rregull. atë, zëma. O çuna goca, na bëni na një like, or. Ama Bruno, 200, edhe. a kam drejt me rëp shtëpie. Të drejt ka, rapt. O Sebastiano, natë, natë. Po për zotin thotë. Elia thot edhe 20 kënd top njësh o Elia të rujt zotin. Ela, refile. O çuna goca, më merrni një loj me këtë kozakun me ja qifsha jetën. Po jemi 500 veta live, or. Sa veta ke live? 200 o kozak. Mira. Po sa e Ora, hapa? pa. Po sa e hapa o zemra? Sa rrenë, thot. Pse për rrenë, 200 janë. Po Koza ku je aty te shtëpia e Allias? Edhe kjo me galluk është i shtëpi, ha? Super e ke bërë atë Koz, mashallah. Rapt. Vetëm ke ambazhuri këtu, mora gjithë ato sporte sot. Ai është për syrin e keq o Koz, është për syrin e keq, mos e bëj atë. Ore, bona reklam sot. Për ambazhura, edhe nuk mora ambazhurë. Jo, po mos e merr se për zotin e madh lere për sy të keq. Më vdek si rëp dhe për sy të keq, po më duket e kam ters këtë ambazhurë, Jo. më shqetësu. O kos, Më rëp shbi. a shumë rritet audienca, valla, se vinë njerëzit kapen me abazhurin. Plasi trapit. Rëp ta kujtesoj, e kam lënë për 20 Një lule, mër. O burak. Respekt. Na i dhi një lule, mër, një lule, mër. Na i la për një lule, një lule, mër. O disi, o baju. Bravo. Hajde t'ja marrim një lojë, o çuna, se më ka rrafur, o tre lojë me e shifsha jetën. Me imi piksha po më refor. Tre lojë më ka rrafur, o çuna. Ik me live të plaza, o kos. Po s'më lejnë më burra, tani shkoj të zje me bodyguard atë. Se Kujt më kemi trapi? një pikë. S'më lejnë mu të plaza me ymren, o vlla. O çuna goca, na ndihmoni pak në erë tresha, 1000 pikë. Na ka rraf tre lojë, mër. Do filloj të iki te Tajvani, vllaj. A shu bëhe, koc. Vari kare. Ate ku los Levis Shela. Jo, nuk loza, jo, vlla, jo. Shelita, respekte. Po ku e kanë bë videon atë ditë? A e kanë bë te Tajvani? Po nuk e di, o vlla, ishte duke bërë xhirime Arena më mirë. Rëp të o ti, Po, Elio, që ti los shpesher. Ha? Se di, o vlla. O Klaus, komandant. O komandant. Fratello, zjua, Po në orën Shelita, 3. ktheja këtë lojë. O fratello, po qa bën zgjuar, o vlla im? Në me kozak majmunin këtu, ja. Më rehat aty, rëp, më rehat, më rëp shtëpia. O kozak, Ha? po me kë los ai Klevicela, me Drilonin? Levis Shela loste vlla, loste kështu në një gjë. Në një lloto Po qa loste Blackjack? Po Blackjack në një rulet, në një në një Qa ditë vlla, qa ditë para, nuk E, bënte po si e ka pas. bë pidhire së, Nuk i ante kari vlla, qa të dilte nuk bënte pas vlla, E, kupton? po ai nga Vlora vende në Tiranë loste kumar, a? Jo vlla, nuk ikte nga Vlora, loste te Marina Bay. Rrinin lekët. Rrinin lekët brenda Vlorës vlla, këtë e kishte të mirë. Ti themi qa ti themi, po këtë e kishte të mirë që lekët i linte brenda Vlorës. Jo, s'ka vajte Marina se e njohin njerëzit aty, o kozak. Po te Tajvanin duhet. Thoj qa duash, o vlla, ej, po pidh motra nga tër historia, o vlla, në TikTok, si ja kalon këti njeriu. S'ka pidh motra me ja kaluar për humor. Isha të i thëmë bajo sot në bazdite, o vlla. Rob Për të tim humor gjë këtu. TikTok. Më mafje. Unë nuk fole kur për veten time, se nuk më pëlqen me fol për veten O time. Klaus, o zëmra. Po sa kam kalu këtu në për TikTok, mund të ketë shumë njerëz të fortë në TikTok. Po janë i javë, i muj. Nga kupton dhe edhe zhduken 2 vjet. Kurse unë jam 7 vjet o mafje për ditë. I Po je panda. për zotin e madh, o Klaus. Jam konstant, Jo. pa u zhduk. Me u zhduk unë 3 vjet me ardh O live e vlla, ke jo, live jo, nuk ka lidhje, nuk po flas për audiencën, mbaj o Loren, mbaj edhe për nesër si dihet. O Kos, nuk po flas për audiencën unë zëmra. Po po ashtu Po që jam, flas po nuk ka. për humorin që bën o vlla, këto batutat që të vinë kështu ja. A kupton? Si për me Klevicelën tani për shembull. Ty të vinë kështu momentale o zëmra. Momentale, po Klevisi ta thash Është për Klevisi. konstant. Po si e kapën atje më dha, si i bën video, kam lozën bixhoz 2 milion herë s'më ka bë kush video vllai. O vllai, Qa video? dëgjoj një sekondë. Kozak, ta thot vllai pse ja kanë bërë videon, kanë dashur ti prishin karrierën se kishte shumë famë në fillim, kupton? Po qa karrierë dhe e prisnin se qive, ra. Pjë vllai. Pa me ma prish mu karrierën ditur, edhe unë los bixhoz më ja qi motrën edhe kush e bë mutin më të madh e los bixhoz. E, po, shikoj se kodo Kozak. Pra atë thonë dhe fukaraku dhe los kumar, kupton? Po më qa lidhje ka më burr. Po Se jo mund se t'jesh nuk fukara, shkon, dhe Kozak, po dhe mund t'jesh fukara dhe tip, los. a kupton, o vlla, mund t'jesh fukara, po s'do të thotë që je fukara dhe nuk los bixhoze, po si qitë rëp në pidhë, vlla. Ka fukaren që losin bixhoz më shumë se ata që kanë dhe lekë, vlla. Merilda, thank you. O Kozak, për zotin e madh. O korabi, ta e qifsha motrën në mes të Loren ka korabit. qenë nga fort. Vërtet, kush o vllai im? O Edhe kështu ma Bjord, ti bëhet që qeshe, ta qifsha motrën edhe ty o Bjord. Fire, Mund goj. fire. Se s'e ke kalamati, që ke ora 4 zgjut, si e kalama, jeni Po qa i tjetër. fort ka qenë ai, o zëmë. Ka qenë i fort ai. O çuna goca, tre lule. O burr ka Tre qenë i lule, fort. o, Më... o, o, o. Po qa ka qenë i fort, po se ka qenë të uqi Suada live, po. Arë mos ja qiro, Po mua Merilda bet. bë. Se Thank ka you. edhe, Po ka shante veten, edhe, o po o hajde bisha, se ka gjok sharë këtu. veten në rob to. O vlla, ka edhe ka Ka prodhi qenë, 10.000 ka veta qenë, live, po po është bjerë tu si harë thot po. mut. Tani Kush? varet për qa e ke audiencën, mos ja fut karit në shpu dhe map. Dil që ju mbyll ti live ke 1 milion veta. Po s'bëhet laf. Po, Cherry, që, thank you. po audiencë quan ti atë? Dil E që tre se jetë kena çuna mafia. goca. Live? 1 milion veta tu e pa tu qi mafia. Edhe kam audiencë. A piçke është. Kozaku, o bajo, shko çik. Kozaku pa bërë asgjë ka 3000 veta. Imagjino të nxjerrë bythën Kozaku, bën 130.000 veta. O rrotkari, se unë s'po të them shumë abetesh. O kar, djal, po të them. Ma o dhe me sponsor e Kozak. Sta olla me spond, më rrotkari, se më vtek familja, sta olla fare me spond. A qa je ti? Më vtek familja, sta olla me spond, o rrotkari. Okej. Ti e di që unë të respektoj, po, po ti sa do, Edhe unë ty unë të kam gacmoj. bërë, se A disha di pse të gacmoj? Rob, ta di pse të gacmoj këtu. Nënë e modër shtu me hy me ne serioz, a Duar. kupton, këtu të me bënë lojë në i gallat o mafje. Unë nuk të kam ofendu, ne jemi di, o. zi. O vlla, këtu jemi zi krejt. O vlla, edhe me vllajin tat zihesh në herë. Po jam zënë me burazerin. o. Po vllai unë, po të kem vllai, kisha sha vllajin, me unë zef rëp, jo me rëp, po me gjithçka, me nerva e si, përse jam tip që kur Po. nxem shaj. A kupton? Mhm. Nuk është se shaj me shpirt, shaj nga nervat. Jam njëri që nxem. Me rëp shi të kisha pas vlla, me rëp të kisha sha, po të isha zi me të. Po Eduardo. Nanë mor. Me rëp shtëpie, pse nuk ka? A nuk e pa në herë ti në dy vëllezër tu e shajt vllajin nga rëp, tu i ka ik Ja, mendja. unë jam zënë valla, po se kam sharë një herë rob. Nanë motrë njoh unë horra, rëp vëllem, vlla me vlla që zihen Eduardo. grush me njëri tjetrin, e me rëp shtëpie i duket vllai si hasën për momentin. Me rëp shtëpie. Qa thua vllai? Ka lloj lloj tipash o dak. O qa kozaku është raft, ha? O vllai, po karë më vdek familja, ka tipa me rëp shtëpie njoh unë çuna, gangsterar. Me rëp shtëpie zihet me vllajin e vet kur zihet e rëp, jo vlla ta ket. Po më vdekshin rëp. Eduardo. Edhe Jam pas fëmijë. vllajt në robt, ha? Po më se ka tipa që janë shumë agresiv për mafje, nuk e kontrollojnë dot veten, o vlla, të shajnë, me rëp shtëpinë gjo vllajin ta. Sha pa vetije. Po është agresiv mër mafje, të shan direkt një që është agresiv, më por mos ja shi rëp të vlla. Direkt shan, jo vlla ta kesh. Po edhe nënën e shan, edhe babën që të ka bë, nënën e babë që të ka bë kokën, një person që është agresiv e shan, o vlla. Nerva e sipër, o vlla, njëri që është shumë agresiv, flasim, o vlla. Po. E shan. Pyete herë mafjen, thot Bruno, kur i mora thikën, thot. E mori një thikën ai. Ja vrau për pak raft. Po, o vllai, po jena shqiptar pra, o zemra vllai. Është moment. Kam Ka shpëtuar një hap, na i nguli Po më thikën vdek pak motra për mër, po kam pa unë vlla me vlla, o shok, të uzi. Vlla me vlla, të uzi, me njëri tjetrin. A kupton edhe zijen, o ti bablok, se është Ta vetëm në kam vrik. follow më vlla. Po ju bëj tërve ju që më keni follow për zotin. Ata gjak prishur o kos. Po jo më vajim se nuk ka lidhje gjak prishur, o bro. Alba si të Është shumë nevrik o vlla dhe është diçka që janë njerëz unë për shembull jam shumë nevrik, edhe unë për momentin shaj vlla, e them direkt fjalën e keqe të Po parës. jemi kështu jemi të shqiptarët o vlla, pa hajt. Por vlla, unë çështu jam, unë vlla nxitohem të shaj direkt, fjala parë direkt shaj. Eduardo, rob të zëma. Po nuk është mirë me shaj, me rregull. O Ledo, pse o dhe dorezën o vlla im tani? Ora është fake, thot njëri. Le. Ora, kjo ora ime nuk O është fake. Led, boll zëma, boll, boll, boll. Boll, mos gjuaj o Led shumë vlla. O vllai, ora Se rreth ime në nuk është 500 pikë. fake. Ora ime është gues. Gues është o gues 300-400 euro bën, o Led. Jo, kjo bën 1200 mafje. Sa? 1200. Shumë bën o vlla im. Po me rob shtëpie 1200 dollar pra bërët. Qa thua më dak? Po sa shumë o burr tani se është super over i qifsha rëp. Është një Është gelato dhe proporcion shtëpi, Shqipëria mos këtë kujtoni orën. nëse. E hajnë kret për Richard. Kujtojnë Po, sikur është për Richard, Richard. duket. Është Guess i qifsha rëp, origjinale është. 650 po, në gjunë. 650, 700. Po Jo, mira, ma valla, ja mirë, thash. tande. A bo ka 700 euro, a jam Po. paktën në rregull. Am qenë studi deri 700 euro bo vllai, pra, sa thosh ti. Edhe Unë them e kam marrë 1200, ti thu bo 700. Po mirë 700 do të them. A jam rregull dhe 700. O vllai, kjo ora nuk është se është marrë, po është shumë e bukur o vlla. Kjo vërtet hap dyqanin pra. O kos, ua, shia, na ka shana njeri, rob në pithë, sa do të pyesje tani? Për zotin e madh, çfarë bëre me dyqanin? Na të nxjerr këtu. A dilet video këtu? Jo, nuk e nxjerr dot video këtu me telefonin. Sa do të pyesje tani e zemra? O Eduardo. Po Raf Koza, çfarë bëre o zemra? Nuk u nxjerr kanë video të. Po nuk nxjerr dot, o baj, o O baj, është kërdhata, sa do të disja live. Nuk e nxjerr dot video këtu, ore Koza. Do të marrë në privat, po, kur ta mbyllim edhe do të tregoj. Okej. Me në privat, o zemra. O qa fillim. O, bo, bo. Po qa kjo piçke që qesh? O, e, e beti qa fillim. O Kozak, foli çik lojës, do se e për top një shu zemra. S'ka më njëri o vllai. Si di? Një, o Kozak. Vetëm ja fut në njonin e Luanër për top E një. Luan të nderon tani, o Kozak. Të që në gjumi, vlla, s'të ka për gjumë. Je ishte s'ka më gjumë pjellë motre që na vem orë. Tek Luan, o vllai, i shi motrën, Për vetë. tall karin o kozak fuqishëm. Vaj me mu nuk ka ekzistu në njoni me tall karin, po e tall Ej, prita vë një herë pin, rob, kush do ma gjuaj këtë, o vllai? E kam për te galeria, imagjino dalin ai ngocë të ma gjuaj këtë, o bajo. Do vdesi bajo nga inati, po ma gjuaj të njeri këtë. Se gjuaj njeri këtë, po, do ta vë një herë, o pin. Kush do ma gjuaj këtë 10.000 pikë, o vlla? Të vdesi asmi, se jam për të plotësuar galerinë o çuna këtu lart. Këtë dua, këtë gifting tuja kështu ja. Kush do ma gjuaj na një shok ose gocë? Na një gocë e gjuan këtë, o mafia. Vëre pak në lojë, ja e vura këtu pin këtu poshtë. Këtë dua për zotin e madh. Plotësoj galerinë. Jam bisha, s'ka shanse me plotësu këtë në këtë orë. Kam dy Kjo, ditë kjo të plotësoj majica këto. s'kushto 5 euro, i erdha është majic që ti se ke ide në bish, vetëm kjo mund të kushtoj 5 euro me u stampu. Jo, s'ka lidhje, ko sa është e bukur apo. Është super bluzë e bisha dhe ka shqiponjën në Sos shtëpi. do ta kusash. Edhe vetëm se ka Sa mund shqiponjë, shqiptar. edhe me bë 1 euro, ose me bë 1 cent kjo bluzë, vetëm se ka këtë shqiponjën në shtu, edhe është kuqezi, vlen për 1 miliard euro. O çuna goca. O me na lini rat. Kush do ma gjuaj atë giftin ta plotësoj galerinor? Do na gjuaj na një shok ose shoqe? Ë? Insta Stylers, qa është ajo? Insta Stylers. 10.000 pikë është të na gjuaj na një shok ose shoqe Ka atë. me shit aty, o mafia, ka me nxjerr këtë bluzë në account. Ca bluzë është? Dyqani, e vetmja bluzë që do jetë në account do jetë kjo, e Elsi Hysaj. Oh. Bluzja që kam pi madh unë, më vdek familja. Kam e vënë korniz, Ca lek? në gjoni ku çuna, bëni meme, o Elsi Hysaj. Këtë bluzë është bluzja e Napolit. Është origjinale nga neshje e lujtme e Napolit e Elsi Hysaj. A kupton? Po. Edhe kam e Sa li do ta nxjerrë në vësh në account. shqipë? Këtë bluzë e kam vesh sa herë kam pi mall, kam qenë me këtë bluzë, më vdek familja. E di gjithë Shqipëria. Po, Trego vitin dhe shumën. Po vlla, shive vitin. po, djali. Viti është, o shel, respekte. Viti është Po sa lek do jetë 2018-2019, bluzore? vëllai. U i quajtëm të reja. Kush gjë? Respekte, Pablo. 2018-2019 dhe është origjinale pasha kokën e djalit ma ka dhënë Elsi Hysaj me dorën e vet vëlla. Nuk ju rrej, Pablo, ka si fjalë. Me këtë bluzë kam qenë shumë vite drun mallër. Dhe do ta nxjerr në account te dyqani këtë bluzë. Është e Elsi Sa Hysaj, leku, është po sak. origjinale, po nuk e di sa lek ta nxjerr në mafje thurë. Këtë bluzë kam e Vare, nxjerr qa çmimi do t'i bësh? 1500 euro në account. 10 2000 fiks vllai, në 1500. account me kornizë. Me kornizë. Me korniz 1500 euro Po dhe me e kornizë firmose. shiten ato. Me korniz kam e shit 1500 euro, bluze drun mall, Ashtu bëhet, vlla, ashtu. napolitançe. Njeriu më i famshëm i Napolitançe, shqiptarisë, o çuna ka goca pi dy mall lule. për vite. Se Edhe kena është tre e fitore, vërtet. gjuna me i Pasha push. kokën e djalit Dy me lule. këtë bluze kam pi shumë mall. Sa herë pija mall kam qenë me këtë bluzër. Edhe shtash po e vesh edhe herë, për herë të Vishe fundit. prap, vlla, vishe. Kam për ta nxjerrë te dyqani 1500 euro. Ashtu bëhet. Bluzja po, që ka pi mall Kozaku. da. Inshallah e bleja i Noizi valla. Është qepur Noizi, të bajo. O çuna goca, na duhet 1000 pikë në R3 se gjuna me na i prish fitoret. Napoli, forza Napoli. Po bizi. Bluze legjendare atë Pablo, kjo bluze varrikarsesh. Po po vllai, është e bukur. a. Po bishe, i ka i kjo stema kështu poshtë, po çështu do jepet me E këtë ke stemë. lartë. Kështu kështu e ka lezetin. Si e mbështet na. Çfarë do bëj? Kam dhe këtë pastaj edhe kjo e Lacios është në account. Jo është më e bukura e Napolit, Kozak. Ja, kjo është 200 euro varrikari. Jo, kjo e Napolit është yll legjendare. Kjo është 1500 euro. Jo, këtë kam për ta vënë 1000, jo, këtë kam për ta vënë 690 euro, vëlla. Jo, pak o Kozak. Aq, le ta blejnë varrikari. 690 euro më karë. Mos i qirët. E kanë 1500 më mirë. E kjo jo, nuk ma kari për 1000. E di që e blejnë dhe 1500, po kam për ta E shit blej 1500 690. për zotin e madh. 690 euro. Erdhi Keshmoni jo djarë të live-i. O Keshmoni, ku është Noizi më dha? Ç'është të bëj? Direkt Si se me thirrë më Noizi Keshmonin, the do ajmë dreke, zhona më dha. Ç'a paske qenë ti kaq mashtrues djalë më dha. Do të vinë currila më dha, ku je më dha? Më ço lokacionin, të vinë currila. Në më Durrës thik, ke ma, shirë. Nesër mes currilave o Keshmoni. Ore, Me rëp shpije pas të erdha me të të me vete qofsha më varikar. rinë e rinë Durrës ke shirë. Por erdha ku më ço lokacionin. O kesh, po s'të erdha për kokë denaros nesër, me të të me vete, qofsha djali më legen, valla, për kokë çunë. Daniela. Më vdek familja për kokë denaros. Jam çunë 6 mas dite rëp të keshi. O vlla, rëp të në të prita me orë drek, Afri valla, djali, se do afri. t'jap drek. Oh. Shkrujte, vlla, ku të prit, të në ditën. Të prit keshin, po na therë. I na ftu keq fare, më vlla. O çuna goca na i meni këtë lojë se kam tre fitore. S'kemi një. Na fto pra, na fto nesër, po që ku je o Keshmani? A ishe të los kazino me Noizin? I ka Po thënë bëjnë Noizi, film. jo. Po jo më burqa Noizi, Noizi është djalë pa bloku. No, më vllai, Noizi është legjendë, vlla. Thot Noizi s'ka lidhje. A dhe të kështë marrë në goj Noizi të vaj. Jo, Kozak, ti ke vite që po ja merr në gojë Noizi, Noizi. mos e kari në goj Noizi të bisha. Ti ke vite, o Kozak, po ja Ma merr në kena gojë, qave po s'po ta marr kari. Noizi. o. Na rrujte kari në legend. Ti ke 5 vjet që po ja merr në gojë Noizi, të s'po Shive, ta ka qa marrë. vizë është kjo, e legend mund të shive, 2021, 2022. Kurse është kjo shtu është 2018, 2019. A kupto qa bluze? 2018, o bishe. Po. Kjo, Po kjo e të marr. 2021, 2022, 300 euro ka me nxjerr këtë. Lacios. A ka një tifoz Lazio? Hajde një të dyqani. 300 euro, 1 milion lek dy bluze, o budall. O Kozak, çfarë vendi po jap dyqanin? Nuk e tregoj dyqanin. Po, si Do s'u tregon? mi do majnë karin të dyqani. Po trego dyqanin, s'do vinë njerëzit, klientët. Jo, vlla, nuk e tregoj se kam frikë se më vinë majnë karin. O Ore, do shelita, vinë respekte. klientët. A? E që kar, kot. O Kozak, po se sa të lokacioni, po. Nënë motër te rruga te Brylit e ka të dëshmorët e kam dyqanin për kokë çuni. Te Brylit e ka të dëshmorët për kokë denaros aty e kam. Kush ka në njënin në i gjo, kur të doni që aty më gjeni, ose më gjeni shtu në Allia, se është lokacion më i mirë. Ec çik lart o Keshmoni dhe lexo komentet. Ec lart dhe lexo komentet. O Keshmoni, do të fusim pluma për shef ty për rrimi. Lart dhe live dhe lexo komentet. E, Kari, po më sha në një si a shiva motrën, kush më sha aty? O Kari për kokë të vllajt s'sha njeri or debil. Po e legeni e ti më dha, për ti, ti për famë, ti, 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 ti me tënë atë të shim byth, ti direkt shihesh edhe. Direkt, direkt. O i vot Ti je Kari, i a je paftyr për poezi. famë. Ti se ken gja, o ti Bruno, po nga ken gjajt, më nga kanë gjajt ky legeni më dha, si si ngjajte pak vllajt vogël, më vari kars. Për herë ata të vegjit janë gango. Këta të mëdhenj dalin bythshima. O Kozak. Për zotin e ma të themi gjë, po mos e merr për keq, ta e merr kështu me sportivitet. Pari, me rëp shpije. Me muaj, unë kam piti, mu, me muaj që unë me Jo, kallash jo. në dorë, ti më thu Për që e zotin të e madh. bo. Po E vlla, po interesi. ti e di që unë nuk e ekzagjeroj shakan me ty. Po, Me që fol, noj Kari, si fol, angre mbreti fol. rajde ma mua o kozak. Me që ja rëp në pjere. Po pishka, po kur, po kur më ke taku, pse rrije si vari kars, më dha, kur më ke taku live? Pse më kishe të merë, më dha, kur më shifshe? Ha? Pse më kishe frikë, më dha, kur më kishe ballë për ballë, më dha? Si ka mundësi s'bosh e këshurë? Shiko Keshmoni po që. Po le qeshi më Keshmoni, se s'ka me qa Keshmoni. Se budall keshi me qa, me qesh kërë, futja glakë. Po kesh, më vdek familja, mor Keshmoni, kur kam pasën dhërmishte. A di çka i kam bo? O mirë vet, o bablok, mirë vet, o vlla im. O mirë vet, a e she këtë tipin? Pasha kokën e denarës e kam Lore, vlla. Po të ishte ditë. O pa i bëra screenshot, nesër kam e bë me me këtë video, këtë pjesë. O mirë vetë se ti e çun gango vllai, ti të kam vllajin tim ty, a ne po të pyes. Me që të kam vlla po të pyes, edhe po të them, pasha kokën e djalit kur e kam taku, nuk e ke iden qa piçke kisha taku vlla. Piçko vlla. Piçko, piç, Pa me bë me, meme u me baja atë piçk pjesë. brenda. O mavje, gjë vlla. Bajo, po kam e bë legjendare unë atë, po ç'ke ti? O vlla, je shumë djalë i mirë, je shumë djalë i mirë, me rëp shtëpie, je djalë bablok, ke ke rregulla, ke gjëna, po nuk ke lidhje bablok me ne të ushti me bo tipin e horrit, o vlla, nuk të shkon o vlla. O ndryshe Kozak, s'ke të një prerje. sekond. Ke prerje Për zotin e madh varikartë, tani, vlla, një ja sekond. kupton. Më li një sekond o Kozak. O Bajo, për zotin e madh tani o vlla të flas realitetin. Nuk pavarësisht TikTokut, po Kozaku është dhe Kozaku është djali i mirë e tëra. O lere Është më djalë super i djalë. mirë, po jena në TikTok. Jo, jo, po është në TikTok. Është super djali i mirë, po për gojore. Qa legeni është, e kupton se qa mostre është kurva. Po është nga Vlora ta fut ky s'ta lë. Tani ngjo këtu. Okej, fitove, fitove, fitove. Fitove më. Ke fitu i lavatriçe, kështu pa motor. A ngjonë? Të gjoj, vllai. Tani ngjo këtu. O shoku, tani do të bëj vetëm një pyetje. Kur më takove, qa tipi t'u duka, alla? Ej, kur e kam... Gjë një sekond, o vllai. O bishe, Kur e kam parë Kozakun, ej, kur e kam parë Kozakun afër, tash ky bën si orë në TikTok, ore. Kar mos tek ta ne aro me rëp shtëpi o kar kam shaj gjysmën e Po Shqipërisë dhe ej, jam si kardher mes dëgjoj një tallia. sekond. Me muhabetet Shiku që jam di mes unë dhe tallia si dali me gllok ja u shi motrat në pjellë valla. Ku janë t'ja u shi të në rëp në pjellë? Kush ka probleme me mu ja u shi gërat në pjellë krejtve. Sha me thënë mama shoku. Në alli as më keni mërë, se s'jam as në Dubai, nuk jam as me në i vend, ku shqipen, mileti. A kupton, jam mes të alliasit, ja ushi motrat në pjellë, gangster. E bëri alliasi si favela. Ta dalin mes alliasit me rëp shpije si Rambo, pa shakish në lashit. A kupton, nuk na ha kari, apo na vrasin. Ej, ka qytete në Shqipëri që nuk njife në art. Njifet alliasi. Motër me pas hasmit më të fort në vend, nuk ka pjellë motra që më përzerë. Që të fshehem, o kar. Nuk jam unë nga këta që fshehem. Ja shirap në pjellë. Doni. E ka bërë alliasi në vllai si favela. Alliasi është favela, bish. Kush, rëp kush e një Alliasin është favela. Nanë e motër. Po të, kush ka ardhë në Allias e ka... Po pse qesh edhe? Kur po Për zotin e madh o scream. E ka bërë ata alliasin o bro si Rio de Janeiro si favela. Pra kokën e djalit, ty të veshin fustanin në Allias në vdek motra. Ku? Në Allias i ka krejt çeçen nënë e motër, i qia rëp lek me fajte krejt, ta marrin shpirtin o budall, ku ka me Alliasin, ër. Krejt fajte gjina në motër, po mos me i sjell lekët, pluma gojës, o budall. Ku di gjë ti për Alliasin? Krejt horra rëp, si me qenë në Çeçeni rëp të është. Si me qenë në Rusi, ane nga Çeçenia Rusis, Alliasi. A more vesh, më vdekshin rëp. Si favela, së zëma, si favela. Rëp të motra, favelat janë vari karsa, se janë zabat, zikot që bredhin në pranezet. Kisha qenë favela ja u kisha qi rëp, krejt favelave. I ri... I riu nga Alliasi s'fiton favelasin. Jo, jo, bishe favelat për ne këtu në Allias janë shumë vari karsa, janë thjesht zabat zi që rrinë qanej. Kisha qenë në favela, ja u kisha qi rap të në favelave. Ma kupton, të vini është të favelas këtu në Allias. Po nuk e di ti qa është Allias. Kur po vije këtu në Allias e burr, pa shkok familjes. Kam qenë o zëma 4-5 ditë në Allias. Ty të fus karin goj me ardhë në Allias. Ti ma karin, se kam Ta qenë aty fus dhe karin goj rëp. më të fortët e lagjes kam qenë. Ku ke qenë te me? Te Finemi. Po, aty kam flejt. Ma te Finemi, tani Finemi, te Finemi, te Finemi, normal e bishe që. Po jo te Finemi, po ti hajde kështu dil kot i rë. Ah, kot, Tani po po. si të vike te Finemi të breka kush, është gjë normale ja, karin pill. Jo, po kam shku te Filani edhe ashtu s'prek kush tu, me shku Te kudo. karterat kam qenë, vlla. Po Finemi është karter dhe është gango që Aty, kalama dhe gango me të vërtet, jo gango muzike. Kapi njëri me dorë, pidh motë. Na në motë të del në kallash Finemi, nuk e rruk karin kush je. Respekton të tërë lagja, rëpt. Ore Finemi, le e lagjen, del Finemi vet. Ore, jo, jo, kur isha të çunat aty 4 ditë, Ore Finemi, Finemi personalisht, jo lagja, jo shok të Finemi, Finemi e Finemi, vet. Psikopat. Ri, ri, y, se janë TikTok, dok. Të më qamë të thonë, psikopat, thjesht psikopat. Osh, Ta del në kallash më vdek familja. i prapa, ri, mo Ta që gjimon kallash. kallash kama kama sa mafje. Ku do Po, t'jesh? ka kallash për videoklipe, o kozaku, jo. Po kallash me zara, mërë, jo kallash e qështu, se kallash e qështu s'kena pa në herë me sy deri më shtash. Un kur në jetë time s'kam pa armë me sy. Kur në jetën time s'e kam prek në Janë kallash armë ato me vërtet. lejo, kozak. Unë në Marrin jetën time sa kam le, jam 32 vjeç, nuk kam pa i herë armë me sy mër të vërtet mër. Ej, Kam pa po ty ç'ne- emitime. Emitime kam pa shumë. Gjëm një sekond. Ej, ç'ne të erdhi Flori aty ty? Kush Flor? Ku di që më po thon këtu Flori? Florin e kam vlla, e kam Po e bishë. për Florin. ku. E Flori, mos e përmend Florin se ta fut karin goj Flori për mua. Të vjen aty në Itali Flori? Flori. Kush është Flori? Se njeh një Florin ti, e njeh kështu Florin e makinave. Po Flori Po, me po, i dash po, kari ta fut karin goj ty. Pse për Florin oficial po thon këta? Po bravo Florin official. Florin official e kam vllajin tim, e kam vlla Florin se është i pari që më ka fut shtu në rrjete. Edhe jam këtu ku jam prej Florit. Jo, se si e Jam gjëm një këtu ku jam. sekond. O kozak, Vllai nuk më ka mund të fut live o bisha për herë të parë nuk ja ulli poshtë kurrë. Dëgjon pak. Nuk mund të thuash jam fal atij se ti e the vet o gjigant se po të ishe rrot Bisha kari të unë kishe kam ngec. ec vet po ai më ka fut live për herë të parë që unë jam njoh. Po dhe ne jemi fut live, ti më ke fut dhe unë të kam fut në TikTok. Duhet po me në një qenë farë- mirë njohës, bablok. Vërtet ti je Cristiano Ronaldo, po të ka marrë Fergusoni. Dëgjom çik. Mm. Po thjesht ai të futi live o kozak, nuk ka Po ndonjë gjë. bisha, se jam ti s'ke fut mirë shumë njohës o bablok, se më ka fut live. Mos më kishe fut Okej. live, ai nuk isha bo dot. E Okej, kisha më të ashtu thjesht po. me më fut live ai. Më gjo mu tani se. O bishe, duhet të jesh për herë mirë njohës, një person, më vdek motra, jo se du me bo sikur jam djalë i mirë, mos unë jam shejtan. Nuk kam lidhje me mirësinë. Rëpte motra jam shejtan o dak. Po ke pa një shejtan që ku e ke. A kupton? Nuk është se du me bo si njeriu mirë. Po duhet të jesh mirë njohës o bishe me njerëzit që të kanë respektu o vlla dhe të kanë nimu, sidomos kur nuk e sjen askush. Se tani krejt ma marrin goj. Sa O, Kozak, servila, po. Po, po dëgjom çik, Servilat si e ka marrin mundësi goj, o kupton se servilat E. këtë punë kanë rritun marrin goj. O, Koz, Milet, jo, mi ma gjos. marrin mu, ma marrin ty, ja marrin çdo kujt. A Një kupton, po sekondë. puna është me të respektu dikush, që kur s'je dikush mos ja harro. Ej, si u bëre më i famshëm se disa këngëtarë në Shqipëri, o vlla? Si? Je Fuqi bërë aq kupton. i famshëm sa disa këngëtarë më shumë se ke famë më shumë se sa këngëtarët në Shqipëri, o vlla. Po, po jam kozak, o më vlla. Këngëtarët e që janë në Shqipëri nuk din me fol, o vlla. S'din me bë muhabet, meri me ja. Ai shef s'din me fol, me Një qif sekond, ndalo, një shanë. sekond, ndalo, të kam vënë në be, ndalo çik. O bajo, shife ore, se ky është pjesëme ore bajo. Është, po të themi, i analizojnë gjëra. Qa të kam thënë dijen në WhatsApp, o goza? Më fal, o bajo. Të kam thënë nuk din me fol këngëtarët. Nuk Shife. din me fol. Shife. Shky pjesë me di me fol, me shanë e masidi Po, 90 bajo. vjeçë të flas me ta, më vlla, ti e shirë të rritë E shikoni kështu po është më piri i thëmës që ka TikToku. Ja kam thënë bajo s'dije këtë gjë, vazhdo kozak, aha. Jo, ti je... Nuk e budall tjerë. Nuk e budall tjerë. Ja, në thënë, në shalë kam fitu sot në mafi, vetëm bojë llogarinë, vetëm shifer. Kam hy pasha kokën e familjes 2 orë e 35 minuta, kam fitu 900 dollar. Mashallah, Zoti ti shtoftë Kam hy kozak. në orë 1 mafi. Kupton? Po të kisha hy dhe mas dite do i kisha boj 1700. 1800. 2000 vllai. Një muj me punu kështu janë 60.000 euro. Gjëm çike, di pse? Se ti i ke qa je për publikun o kozak dhe e meriton suportin. Po kam dhe 7 vjet pa nal, a? Po, e meriton suportin ti. Mirë njohësi, ha. Po normal tani o kozak. Pa këtë publik nuk je as ti, as unë, as tjetri, as tjetri. Po ti ke edhe në audiencë dhe shumë tipa për këtu në TikTok, ore. Ju kam dhënë vllai, po shumica kanë qenë krejt besprema vllai, krejt. Medi Seni për shembull e ke krijuar ti, që na veza. Jo, Medi Seni është mirë njohës dhe e respektoj. Ke bërë shumë të Meti më tjera. vishe unë me që më hape muhabetin e Meti Senit, Meti Senin më hërëp shtëpie, edhe me klevin që jam zi atëherë ka qenë arsyeja Metit se nuk e ulla poshtë, se nënë motrën pat nimun ditë vështira kur nuk kam pas mundësi. E di, e di. Nuk kam pas mundësi, nuk kam pasur lek, po i thosha Metit 1500 euro ti ki të pi mall. Më hërëp shtëpie jam ota. Qa Ato thosha thua? Met, më duhen nga 500 euro se ikin bëj party. Më jepte. Edhe nuk ma prishtër. Që na... Dhe një kështu e ka E di TikToku. O vlla, e di pse Meti nuk e kam hull poshtë, se sa herë që i kam kërku në i gjo, më vdekshin rëp kreta mi ka A pa. thë kur jo, ë? Nënë Ai që- modë kreta mi ka blecu. Tani, më ka rret për punë ditësh bë, mi ka blecu, vlla. Po ka qenë peshkulet, peshkagur. Nuk ishte për peshk, se Meti është pjell none, o dagu. Njef Meti Senin ti ajora. Meti Seni është shife qenë sy, më da. Njëri djallëzum. Sa e shef Meti Senin që më pami është, a ku ta duket që sa e sherë, me tatuazhe në fytyrë, shia motrën, qa pret për ati dhe njeriu. Ja tatuazhet i bëri në alli, o kozak. Tatuazhet i bëri në alli ai vllai tani në fytyrë. Pa, duket po mirë edhe pa Ashtu i la tatuazhe, fatkeqësia. duket prap si tip kari, a kupton kur e sherë. Tani nuk është për të këqija ashtu se i la fatkeqësi me disenit vllai. Mund ndodhte edhe ty dhe mua nesër pas nesër, trafi njerëzit po e bëre Fatkeqësi, vetë. rëp mu më ra fatkeqësi të parit edhe qeshët gjithë ju. Kush qeshi? Tallët karet ju me mu, krejt. Jo, unë s'kam qenë fare në TikTok atëre. S'kam qenë TikTokun kur të është bërë ty dëmi. Karma, për blok. Më vjen keq. Më vjen Jo, unë keq. s'kam qesh me ty. Karma ekziston, po qeshe për tjetrin, kanë me qesh dhe tjerët me ty. Kush ka qesh me mu, o zot shoja që atje ku i djek më fort. A kupton, morën peng, qeshet me mu. Ah, Karma për këtë po ekziston. thua ti? Mi, gjë Për që këdo që ka qesh kur ja marr pengun, o zot çoja karma i zbekëlla. Kush do që ka qesh me mu, me O, baja, fatkeqësinë time, karma i zbekëlla. Gjë mi sekond. O Zak, ajo nuk është për të qeshur se, o pa, jo këtu je. Se mund të më ndodhi dhe mua nesër pas nesër, se 10 veta të marrin. Në gjo vllai. këtu ore, në gjo këtu ore, do të them vetëm me një fjalë, o mafi. Ti më njeh, ne njihna bashkë, sa vite kena? Kena 7 vite që njihna. 7 vjet, 7 vjet vllai po që kena 7 mapet vjet, fort. kena bërë gabim të dy, si ti, si Nëse. unë me ty, që jena zi, e kupton, kena lënë nam. Edhe jena, Kemi um kontrollin, kemi um o vlla, kontrollin. jena bo varikarsa, si ti varikars, unë më varikars se ty. Po. A kupton, legena, sepse turp, u zive ik vlla, nuk po t'jesh pak me tru nuk shahesh. Kemi gabu varikarin o bisë, nuk është se kemi bërë një gjë të madhe o bisë, se kanë galbu burra me mjekër, me mustaqe, me mjekër. Po të them vllai, di të them, di të them vllai. Po për çfarë ishim duke fol, më fal se më ngatrove? Për pengmarrjen, që tash edhe mua marrin Po, nëse pas nesër. po, në vllajin ta. Di të them vetëm kaq, për pengmarrje. O bablok, unë kam shpëtu si kokë ramollës pasha kishën e lashit. Unë e di muhabetin nga fillimi deri në fund. Një minut, unë kam shpëtu si kokë ramollës. O zot, i uroj krejtve, i uroj krejtve, atyne që janë marrë peng, që ta kem peng marrin si puna ime. Me rëpsh bie, ja uroj. Bablok, në gjo këtu, ka tipa që me të marrë peng, pasha kokën e familjes, nuk i thu tong shakarin, po ja han karin edhe i thua ka mundësi t'i haj dhe bolet. A kupton? Vetëm le, vetëm le, që ti ki. Qa thua? Si qa thuar, si qa thuar, si qa thuar, ka njerëz më vdek, motra, Zak. kriminela kanë, kriminela bëjnë shurrën brek, o mafje, ba me E të di, o Kozak, mbërthy. po. Si ta kapun Gjë më njonin, bogush, u shia motra. Ta pidh, mo, dhe vetë ik, po që O vllai këtu. shiva, o O Zak, ti në ato momente Zot na vllai, fal. e, o Koz, je treguar shumë i zgjuar vllai që ke mbajt, ej, je treguar edhe si ti psikologu në ato Arë mos u momente. kapshit pengër, se kur të kap një peng keni me e marrë vesh se qa halli kam pas. Juve tallni karin, thua, a, peng, e kapën peng, tallni karin. Kur të merrni peng, do ta merrni vesh se qa do të thot me u marrë peng. Se ju tallni karin, thoni, a, e morën peng, ju duket film. Si tha ai ashu, ore, po u morët peng, do bësh ato të ire, me qenë pjecomer. Unë, që të thënë, orë por, që, or jeni mirë nga truti, or, ta marr një peng unë edhe nuk thokë, nuk bëka qa them unë. Po ja Uf, shifsha motrën synin ja eshit gjallë, më vdek familja. Që të thënë ti, o shoku? Po ja them Allah dhe burr, se varet kush të merr peng, o vlla. Njofun njerëz se po me të marr peng, O rep, baj. ke për detyrë me ardhe dhe mutin tat vetëm mos me torturu ata. Gjë vllajin tat. E kuptoj. Nënë motër, mos t'ju duket gjë varikarin. Po u more peng vllai duhet me qenë i zgjut, shpëtosh pa u lag. Është qia rëp, ta mol mleni. Shë të thënë? Aha, vë vllai. Po nuk e kupton mos me tra taksirati. A e dy kur e kupton, kur të bie taksirati, krejt tojnë, unë i qi motrën. Unë ja qi rëp, ti them të ju qi rëp. Ta Kur të bie tregoj hall. unë, po të mbërthin rëp. Ta tregoj unë në bishe që kam vujt në gurriz, po ta O Kozak, vun po ty lakun. vllai, si mendon? Të spionua vllai që u kape ashtu për shtëpisë direkt sa dole? Po jo ma vllai që më spionova se ishin të më rujtë ta kishin ditë o vllai që më po më kërkoshin me Po qiri o ty, vllai. Po dëgjom çik, ty t'u kap dhe taksixhiu apo jo? Se ti e ke bërë dhe kështu te kënga. O vllai, ata kishin 5-6 ditë që më runin mu me kamera po shtëpisë. Me kamera. E kishin da menen me më kap mua da bablok, isha. Nuk ishte perenigje më shpëtote mu. Unë shpëtova mirë, u kapa e u lava me aq. Se meritoja. Me rëp shpije meritoja. Se kisha bë gabim, se Fabio në kam varë, pavarësisht për Na kokën e shetën e kena vllajin ton. Fabion, ta them këtu, rëp, kam njohur shumë njerëz në jetë. Po Fabio Dushu është burr, edhe është besnik, edhe prandaj e du. Ai e di çka ka gjë të mirë ai vllai, që tha po të fal, të fal. Nuk të Ora pret është i bes. besët, s'është besprem. Te po Pa të them, pra nuk është besprema që besprem. o kisha lashit, o kisha lashit si të presin bes. Të presin Po re bes. bajo. O arë bukur. Po Tu arë bajo, ti makaronat o bajo. kërcasin Po bluma goca, gjyqia rëp. po taksixhiun e lan ata? Taksi xhiun, po e lanë që mund kishim me taksi xhiun ata. Unë ta donin, mu më zonin taksi xhiun. O, Po të kisha zota. qenë un pilot, A? s'më kishin kapër, më rëp shpije, rëp sa iu, Respekt sa ata. edhe ne. Pa i taksi xhiu tra më mund. O vlla, ishin gjithë banda, o vlla. Qa thua, re, gocak? Më i vogël i kishte tre plagosje, vlla. O vlla, edhe kur më jam marrë peng, më vdek ta e motër, A kupton, pa ta bo gabim o vllai me rob shtëpi, me një qetën se unë e kam, edhe nuk du ta diskutoj se Fabio nuk ka qef ta diskutoj, dhe le mos më Nuk pyet. ka qenë, po tani e kishe dhjerë ti, vlla. Le, të flasim realitetin. Hm? Flasim realitetin e dhjeve ti. Po qa thu më burr? Ma bën intrigën në pidh motrat. Ma Të futën intrigë njerëzit. Po do t'ja uqirë dhe unë. Intriga të është bërë ty në dikush. Intriga shkon një me njërë. Një me një. Shkojmë për gol për avantazh. Adelina, thank you. E puthje. Kozaku është personazh o vlla. Personazh shumë i fortë është në botën e TikTokut. Nuk ka me ekzistu kur Kozak, o budalla. Po Kozak. Po gjëm qiko vlla. Ej, këtu nuk e as tur pas i pas gjeti, ha? Nuk ma kari fare, bablok. Po i çfarë, ha? O në motër hiq. Se në jetë reale o vlla e mban veten, a kupton? Mu se më këtu që jem të bo, jem të dal pa brek nga i shqipshërët. Që jem të thonë? Jo, jo, nuk po ta them për të keq, gjëm çik. Në jetë reale e mban çik veten o Kozak, je më serioz. Kurse këtu s'ka fare o zemra. Po që jem të bo, më zemra vllai, të shumë në qirë, s'ma fare. Po që jem të bo, jem të ushqim mbythër, këta. Që jem të bo, më shoku, të ne qirë, tamam vlla. Jo, nuk e kupton muhabetin çfarë po të them o vlla. Ore, Në jetë kuptoj, reale më je ishte më serioz. blurës, jam rrot kare, jo bish, me këtë të fol, ja të fol me murin, a. A di unë se qa po thu ti, pa e nxjerr llapin fare, kuptoj se qa po thu, po ta shpjegova me një mënyrë tjetër, unë po që ti nuk e kape dot se nuk ka gjithë thellë. A kupton, menova se je pak i thellë, po që ke varrikarin, që ke te bregu parë. Unë të menua ne nga bregu 6, bregu 7, varrikarin. O Kozo. Po e shikon si mënyrë pune ti këta që s'ta intereson kjo gjë o vlla po qa? Adelina. Që s'ta fare o shok. Si s'ma fare. Ma fjallë. Po nuk ta këtu dy o shok se. A kupton, nuk e as si pa as gjë. E lëshon pa duar ti vllai. Kur futesh në botën tënde këtu në TikTok. Si pa cipa. Si pa cipë dhe të komentet. Adelina, thank you. E Arusha. Pano, respekt. E, si na i ke kaq shumë, o shok? E mori shejtani. Do ta mbyllim më. Ja, mbaroi edhe kjo lojë e mbyllim o zemër. Veç për ty jam futur, për zotin e madh. Ata kalojnë privat. Hyjmë edhe me çuna Po. tani. Po, mari, mari, fillojmë kalojmë privat, për zotin në WhatsApp. Kalojmë privat tani flasim me. Kalojmë në Banda, WhatsApp që- ose më flasim aty. Po qa 20 kë. Na fut peshinsin o kozak. Ku është peqinci? Na i fut e peshinsin them. O rri mos u kruni me peqincin, se do t'ju çpoj peqinci. Të thoni pastaj, o mami, o mami. O çuna goca, me që është e Peqinci, fundit se ai shumë ta po e fitojnë. kruin me ty, o vllai, nuk e di çka kanë me peqincën. Jo, jo, na fut e peshinsin thash në kamerë ore. Peqinco, po e kruin pak si me ty, më vllai. Do të më dhën prova, o zemra, me rob shtëpi. Ah, no. E futi intrigën, e bajo, direkt e fut. O peqinc, do të më dhën prova. A kupton? Po, Po qa intrige futa unë për peqincin kur unë nuk e përmena peqincin fare, tani Jo. ti më përmena. vërtet. Arrise me peshinsin rregullohemi, thot baju. o. Do e më thuj qa intrige bëna unë. Thash shuar, gjëm pak ore. Thash, fut edhe peshinsin, nuk të thash ndonjë gjë. Ja ngri Nga para një ti tina. peqincin. Ha, do ta mbyllim. A më, ma do kalojmë privat. Hajde kalojmë mandena WhatsApp-i, çao. Hajde. O çuna goca, po deshët na bëni pak follow tër. Follow, follow dhe shifna nesër në drek. Ika ju përshëndes. Po bajo, ika zemër. Po do të futesh bajo në WhatsApp, më thuaj të fus në kamerë. Se ke lot aty. Jo, do futem, ika natën, natën. Na bëni follow tër.